Facebook lëshon alarmin, kujdes nëse ju vjen ky mesaj. Facebook ka paralajmëruar përdoruesit se duhet të kenë kujdes nga një mesaj që mund t'ju vi, i cili është mashtrim. Si pas rjetit më të madh social, ky mesaj pretendon se ka një problem me logarinë e përdoruesve të caktuar. Mesajji rem thot se profili juaj është klonuar, do me thënë që dikush tjetër ka hapur një profil të ngjashëm duke përdorur të dhënat tuaja, emrin, foton dhe informacionet të tjera. Në mesajin e rem shkruet, përshëndetje, dje me erdi një letër kërkes miqësie nga ju, të cilën e ignorova dhe ndoshta duhet të kontrolloni logarin tuaj. Mbani të klikuar këtë mesaj derisa të shfaqet opcioni Forward dhe më pas klikojeni. Facebook njofton se këtë mesaj duhet a ignoroni nëse ju vjen një i tillë dhe i këshillon përdoruesit që thjesht ta fshin. Kompania bën me dije gjithashtu se nuk ka asnjë rrezik virusi nëse hapni këtë mesazh. Thjesht fshiheni nga kutia juaj postare. Nëse mendoni realisht se profili juaj në Facebook mund të jetë klonuar, thjesht duhet të kërkoni dhe të kontrolloni për profil të ngjashëm me atë tuajin. Nëse ju rezulton diçka e tillë, atëherë duhet i bëni raport.